14 persona kanë humbur jetën nga shpërtimi i dy veturave në qendër të Bagdadit. Zyrtarët irakian kanë thënë se sulmet kishin për qëllim postobllogjet policore në qendrën komerciale të kryeqytetit. Sulmi i parë ka ndodhur në sheshin Bab al-Shari, duke lënë të vrarë 8 civilë dhe së paku 21 plagosur. Sulmi i dytë ka ndodhur në sheshin Vatba, duke lënë të vdekur 5 persona, përfshirë 2 policë dhe 12 plagosur. Ende asnjë grup nuk ka marrë përgjegjësinë për sulmet që janë të ngjashme me ato të kryera nga militantët e grupit të Shtetit Islamik.